500 fotografi të renditura në panët të qendrës së kulturës përbëjnë ekspozitën e 5 dekadave të veprimtarisë dhe rrugëtimit të ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotët, si pjesë e programit të dedikuar për këtë jubile të madh kulturor të Firisajt. Disa nga antarët dhe udhëheqësit e parë të këtij ansambli, të cilët kontribuan në jetësimin dhe zhvillimin e tij, u shprehën të lumtur që pritën të festojnë gjysmë shekullin e tij, duke treguar rrugëtimin dhe sfidat nëpër të cilat kaloi ky ansambël. Populli shqiptar që kaloi shumë katrahura, edhe ansambli nuk kishte rrugë të lehtë. Gjithsesi, ansambli mbeti shpirti i kulturës ferizajase. Dhe jo rallëher është quajtur emblema e qytetit, ndërsa fotografia gjithë një mbetet segmenti më i fort që të dokumenton një histori për të dokumentuar një të kaluar. Gjatë këtyre viteve janë dhënë afër 280 koncerte vetëm kohën kur kemi qenë ne si udhëheqës. Ndërsa të gjitha që ose i llogaritim, ato janë pa numër ta. Unë si udhëheqës i kësaj shoqate, shoqërie kulturore artistike, jam përkushtue dhe tonë kohën, ja kum kushtue rritës dhe zhvillimit e saj. Në ansamblin tonë kanë qenë, kanë ardhen, kanë shku afër 500 deri në 600 antarë deri tash. Kështu që jam tepër e lumtur që sot arrita në këtë moshë të shtyrë të festoj 50 vjetorin e punës dhe aktivitetit të kësaj shoqërie kulturo-artistike, e cila ishte ndër më aktivet në Kosovë. Edhe kryetari aktual i ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotët, duke falënderuar antarët të cilët mbajtën gjallë këtë ansambël, tha se rrugëtimi i tij nuk ishte i lehtë, por pas këtij 50 vjetori do të fillojë një kapitull i ri, kapitull i profesionalizmit. Nga këto fotografi përmban 200 vjon dhe pashmën përsia e kësa ekspozite përmëdhët me 100 vjon, si dhe një flet paljosi e cila përmes kësoj ekspozite jetë një historik shkurt ansamit artistik tonë dhe vëllëve Kastriotët. Pashmën me 24 marsin e kemi zjetë si dit e cila përkon me 18 vjetorin e ditës së fillimit të sulmit të natës në tocët ushtarake sërbe, që për ne shqiptarë u ngjall një shpresë për shpirim përfundimtar nga dhëna e ushtruar ndër shqiptarë. Hapjen e ekspozitës së Kastriotëve e bëri kryetari i Firisajt Marem Sfarqa, i cili tha se ansambli këngëve dhe valeve është histori e lavdishme e Firisajt. Kemi vullnetin, gatishmërinë dhe përpjekjen maksimale që të gjitha manifestimet nderuese, përkujtuese dhe shënuese të shënohen në mënyrë dinjitoze sikur se edhe ky sot, në mënyrë që të kalojmë nga shënimi folklorik në shënimin faktografik, që konsideroj edhe këtë ekspozitë të fotografive që është një faktografi e përmbledhur në mënyrë dinjitoze si një histori e lavdishme e gjitha tyre që kanë punuar me përkushtim maksimal për Kastriotët. Ekspozita me fotografitë e Kastriotëve ndër gjysmë shekulli do të qëndrojë e hapur deri më 15 prill.